Përshëndetje miq. Sot kam zgjedhur një temë dhe do ta ndaj në dy pjesë. Pjesën e parë, çfarë të dini për shpirtin, dhe si pjesa e dytë, 7 gjëra që shpirti komunikon me ju. Kuptohet që ti dini me qëllim që procesi juaj i zimit të shpirtit t'i jetë pak a shumë i lehtë. Kjo do me të më detyroj që ta bëj për arsye se me të vërtet zimi i shpirtit është një proces, sidomos në fillim, pak i vështirë. Kjo mund të mos jetë për të gjithë personat, varet nga shkalla e do me thënë të situatave që kanë kaluar në jetën e tyre, por gjithsesi e përgjithshmja që është një, do me thënë, një moment, sidomos në fazën e parë të zimit, ku ka paqartësi, ku ka pasiguri, dhe kjo e bën të vështirë, por shqyr në këtë realitet, në këtë moment ku shumë njerëz po zgjohen, është dhe një mrekulli, sepse vetë shpirti i njerëzve, duke dhënë eksperiencën e tyre për të ndihmuar njerëzimin, pra sepse ky është dhe qëllimi i shpirtit, pra të bëhemi, sepse ne që të gjithë jemi njerëzor, vetëm se në jetën e parë të shkëputur nga shpirti, ndërsa tani ne shpirtërorët të zjuar, ne e marrim këtë mesazh të mrekullueshëm për të cilët ka një jetë me të vërtetë të mrekullueshme. Por siç e thash, kjo ka vështirësi, dhe pikërisht pjesa e parë, të dini diçka për shpirtin. Dhe e para është që, do me thëmë që të kuptoni, lindja e njeriut, pra ju jetoni, dhe me qënë se kuptohet, ne kemi lindur për një qëllim, unë nuk do të ju shumë, sepse unë kam tërguar shumë në videot, nëse keni interes, ndiqeni, por kjo është pikërisht e bëj dhe sepse në këtë moment po zgjohen shumë njerëz dhe ndoshta janë pikërisht edhe persona për të cilët vinë ose janë duke parë këtë video dhe janë në procesin e fillimit, jo pa qëllim janë këtu, unë do t'ja shpjegoj përse jeni pikërisht duke parë videot e më tash, por kjo është që ju duhet të dini, pra që ne jetojmë, pra çfarë do lloj që ndodhi me ne jetojmë. Tjetër që duhet të dini është rruga shpirtërore, dhe e treta, pra mbajni mend, dhe e treta është mjeshtria. Tani unë po e filloj me të parën, pra që ju keni rilindur. Çdo të thotë kjo, përderisa ju ja dhatë rolin shpirtit, do t'ua shti Diana, unë s'ja dhashë, unë më ndodhi. Pikërisht shpirti juaj, ai që e kuptoj më në fund që duhet t'i esh këtu, sepse shpirti është për tej mëndjes, është shpirti ai që ne kemi lindu nga kjo krijesë mrekullueshme, dhe pikërisht të jesh, edhe pse është e vështirë, ta bekosh këtë rrugë që të ka sjellë, sepse kur të arrish veten tënde të lartë, do ta kuptosh që pas ke jetën më të bukur që se ke jetuar ndonjëherë. Tjetër është që, do me thënë, mjeshtria, pra çfarë do të thotë mjeshtria? Mjeshtria ta kuptoni kështu. Mendoni, apo e bëj me shembull që ta kuptoni, mendoni që ju keni një lule, ose keni mbjell diçka, dhe kuptohet që për të rritur lulja ose ajo që ju keni mbjell, do diellin, do ujin. Pra, mendoni shpirtat të mrekullueshëm që dhe ju ku keni ardhur në këtë moment, është pikërisht një proces që do pako, dhe përse unë e zgjodha këtë temës që edhe një shikues më shkrua në poshtë, është duke ndjekur një, do me thënë, një video time për të cilën ndihmon, se prandaj është dhe qëllimi im që bëj dhe videot, por midis tjera shkruaj, në qofë se unë e krye këtë, a do të shërohem? Pikërisht përgjigjen do ta marri tani. Qëllimi është se duke u bërë edhe të dishme, të dish dhe ju ndihmon. Por siç e thash me lulen apo me bimën,
që një lule të rritet do diellin, do ujin, pra dhe ju që të arrini në pikërisht në veten tuaj të lartë, pra të shëroheni, pikërisht është një proces dhe kjo varet se si ti i bën qëllimin ose më thash, por duhet të jeni një gjë, ju nuk duhet të bashkangjiteni rezultati, pse? E mbollët lulen, por mund të ketë sa të sirë dhe në qofë se ti nuk i e puj, edhe mund të vyshket kjo, nuk do të thot që shpirti juaj do mbaroj me kaq, në asnjë mënyrë, po e kam fjallën që mos ju bashkangjit rezultatit, sepse thash, varet nga situata, nga qëllimi që i vë, nga sa i disiplinuar je, sa i je patë, sa beson në veten tënde. Dhe tjetër, pse e them këta, që mendoni, kur ju jeni të sëmur, trupi juaj, pra ndjeni diçka, ju pikërisht doni të shkoni në doktor, dhe shkoni. Dhe çfar, kur uleni atje, pra në takimin me doktorin tuaj, uleni, a i fillon ju pyet, çfar ke, si ke, qysh ke, ku të dhem, si të dhem. Pra, shpirta të mrekullueshëm, jeni të vëmendshëm, jeni ju ata që jepni informacion doktorit, pra je ti që e di e ndjen dhe jep informacion, ku a i pastaj në bazë të informacionit që ju jepni të jep ilaç ose më të thash, do me thënë, pra, mendoni, ju jeni ata që shëroni vete, nuk është doktori, doktori ju jepi një ilaç dhe ju kryoni atë, sepse ku shkoni, o, do me thënë kryoni besim, pra, okej, okay, doktori mua, po mi jepi ilaçin dhe do shërohem. Por t'i jeni të sigur, t'i jeni ju ata që e shëroni veten, ose ju i pini ilaçet ose jo, për të cilën ilaçi mund t'japi efekte, nuk ka rëndësi, por jeni ju ata që e shëroni veten, sepse doktori je precetën, shko në farmaci, meri ilaçet, datë shpi, datë mos i pi, por të dini është trupi dhe shkenca i ka vërtetuar që trupi është inteligent, është trupi ajo që ti shkove të doktori i tregove se çfarë ndjeve dhe të dha recetën. Pra je ti se çfarë do bësh dhe shpirti do të tregoj që je rritur, pra e ke gjetur veten apo jo, pra pikërisht mos ju bashkangjiteni gjërave, por lëreni të ecin ashtu si duhet. Tjetër është që mendoni që pse e them. Mendoni një llamp, do me thëmë pse ja u bëjmë e shëmbulla që ta dini shpita të keni një kuptim. Mendoni që është një llamp. Llampa që të funksionoj do energjin, pra do elektricitetin. Okej. Por, ne nuk jemi lamp, apo do me thënë sepse ne jemi të bashkangjitur me materjen, dikush, kjo është pia ime, kjo është, kjo jam unë që, veshja, më përcakton mua se kush jam, ose makine mirë, ose më të thash pra në materje. Por, kjo nuk është, do me thënë që ne nuk jemi të, nuk duhet të bashkangjitemi me sende. Pse? Sepse ne jemi energji, ne jemi kush jemi, dhe jo të bashkangjitemi me gjërat. Pra, lampa nuk ka funksion në qofë se nuk ka elektricitet. Ju shpirtrat të mrekullueshëm, nuk keni, do me thënë, nuk është ajo, shpirti nuk është i lidhur se si e lyer, se si e veshur, se si, do me thënë që bashkangjitesh, por është pikërisht ajo që ti ndjen. Pra pikërisht, do me thënë në këtë rast dua të them, mos e lini mëndjen, është mëndja ajo që ju tregon, që ju bashkangjit, se mëndja është në bazën e bashkangjitjes me materjen, pra puno fort për të arritur gjithka, por shpirtat të mrekullueshëm, shpirti vërtet, do me thënë, nuk është i lidhur me materjen, është i lidhur me trupin të, me atë që ti ndjen me këtë, dhe pikërisht ju jeni, do me thënë, elektrik, ne jemi energji, ne kemi, ne nuk kemi nevoj për mendjen, mendoni se trupi jon, çfarë do që ndodh me ne, e shëron veten, në qofë
ose rëzohesh edhe gërricesh ose vritesh ose mtetash edhe e kalon, pra kalon vetë, shërohen vetë, pra është trupi, ne jemi energji, ne nuk kemi nevoj, ne duke qenë energji, ne transformojmë gjithçka që kemi të hazuar nga të tjerët që fëmijë mtetash dhe pikërisht kjo arrihet. Dhe tjetër është rruga shpirtërore, shumë nga ne kur zgjohemi kërkojmë që ta shpejtojmë sepse kërkojmë të shërohemi. Por pyetja është, përse kërkoni që të shërohemi shpejt? Kur ju, domethënë, pyetja, përse kërkon të shërohe shpejt? Në qoftë se ti ndjek pikërisht është ajo, në qoftë se ti ndjek pikërisht çdo ditë, çdo moment, jeton me momentin, jeton me domethënë me çfarë ti ke dhe të qak, duke parë të mirat dhe të metat e tua, sepse çdo njeri ka këto, pikërisht kjo është rruga shpirtërore. Pra shife veten tënde, mos u ndiko nga të tjerët. Pra pikërisht këtu janë që duhet keni parasysh. Së pari të pranoni që ju jetoni, ju merrni frymë. Së dyti të pranoni, nuk duhet të keni frikë. Pse? Sepse çfarë ndodhi me ju, ju jetoni. Tjetër, të doni veten tuaj, të pranoni veten me të mirat dhe me ashto që keni. Tjetër, jepi vetes, jeto momentin, shkëlqe se e meriton. Sa do që ke moment dhimbje, sepse është pikërisht shpirti aju që të sjell, por unë do t'i tregoj në vazhdim se si komunikon shpirti me ju, dhe pikërisht kjo është ajo që mos ndikoni dhe çfarë të tjerët thonë, por shipni vetë, ndryshoni veten, çfarë shpirti ju thot, dhe kjo është ajo që pikërisht të kuptoni që çfarë do shpirti nga ju. Dhe tani të hymë në 7 rrugët për të cilët shpirti juaj komunikon dhe ti dini. Por para se, në qoftë se ju dëgjoni këtë mesazh, do të thotë që për të arritur pikërisht, domethënë që të ndiqni rrugën e shpirtit, sepse ju do të arrini lumturinë, ju do të arrini paqen, ju do të arrini harmoni, ju do të arrini veçërim. Pra gjithçka arrihet nëse ju i dëgjoni këto mesazhe dhe kuptohet trupi dhe mendja komunikojnë, si trupi, si mendja, si trupi komunikon me ne, kuptohet janë në thellës, sepse ne nuk i shojmë, janë në thellësi, ju e dini që truri ka tre pjesë, ka pjesën e pavetëdijes, ka pjesën e vetëdijes dhe pjesën ballore, që është pikërisht syri i mendjes, për të cilën këtu është dhe vellua e hijes, që shpirti jon gjatë viteve i ka krijuar këto, i mpiks vet, i bën vetë çfarë ne kemi kaluar, sepse në qoftë se ne do t'i kishim të hapura, ne do të ishim të çmendur për çfarë na ka ndodhur me vite, me vite, pra është pikërisht që i impin, por tani që ne jemi zjuar, shpirti i zhbllokoj këto, e shkatron, do me thënë, dhe kjo është ajo që ju jeni në fillim, që zjat 7 dit, ose edhe 2 javë, por gjithsesi 7 dit është e pa diskutushme që ju zjoheni, dhe kjo është ajo momenti, dhe pastaj filloni që të kërkoni dhe do të vazhdoj në vazhdim. Pra kjo janë dy nivele që ne duhet të punoj me mëndje dhe me trupin. Këto janë në thellësi, janë pak të vështira për ne, por shikur Zoti ju, do me thënë, ne shpirtra që jemi zjuar dhe kemi marë qëllimin që do me thënë, do ndimoj njerëzimin, ashtu si ndimoj dhe ju, jam dhe shumë shpirtra që mund të kenë arritur nivelin e lartë, të ndjejnë pikërisht në këtë video, do të filloj që sepse nuk kemi ardhur këtu për, do me thënë, kjo, të dim dhe destinacionin e jetës, përse jetojmë në thellësi dhe çfarë, përse jemi krijuar, jo vetëm, do me thënë, jemi krijuar që edhe të bashkë krijojmë, pra jo vetëm që jemi krijuar, por ndërkohë të kontribuojmë dhe për bashkëkrijimin, për zhvillimin e jetës. Tani, shtatë para, për të arritur këto duhet shtatë rrugët që ti dini, por para se të filloj shtatë rrugët, unë do të jap tre qelsa kyqe, sepse pa i ditur këto tre qelsat, nuk mund të kaloni në shtatë gjërat. Mendoni që një dera, do me thënë dera në qofë se është mbyllur me qels, a mund të hapni? Jo. Pra mendoni dhe vetën tuaj, shpirtat të mrekullushëm, në momentin që ju zjoheni, ju jeni në një
rrugë që nuk e dini, nuk keni jetuar në një herë, pikërisht është, do me thënë, diçka e, që nuk e dini se qarë po ndodhë, pikërisht atere, për të hapur derën duhet qelsa, dhe tre qelsa që ju duhet të dini janë, së pari, duhet të dini që për të shëruar veten dhe për të arritur në paqe në atë, nuk duhet të shpejtoni, por të dini që duhet të punoni me kuptohet shpirtin, me trupin dhe me mendjen. Duke qenë se ne zgjohemi, ne ndjejm shumë emocione, ne ndjejm dhimbje në trup, pikërisht to është që trupi është që shpirti komunikon, do t'ja u tregojmë në vazhdim. Tani çfarë ndodh është që duke ditur këtë, por në moment që ne zgjohemi, mendja shkatërohet, duke qenë sepse ne kemi pas një mendje dominante, mendja do të marrë komandon, do të sepse është mendja jote, shpirti jote, është egoja jote, do të marrë komandon se çfarë po ndodh, domethënë do që të kalosh nga kjo situatë. Dhe pikërisht pra të dini që por në këtë rast, me qënë se mëndja po shkatrojt dhe ju bën, a jo ju sjell probleme, prandaj, për të arritur që të kryoni një rrug të letë, duhet të qetsoni mëndjen. Dhe për të qetsuar mëndjen, unë kam folur shumë video, por duhet të dini që ndërko, pra para shqetësimi mëndjes janë rrug të ndryshme, unë nuk do zjatem shumë, është dalja në natyrë, është pikërisht të përdorni 5 minuta frymë marjen duke e fryr barkun dhe duke shfryr barkun, pra çdo ditë 5 minuta sepse ju lecon. Ju mund të bëni 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta, ose një orë, ose gjithë ditën meditim, por meditimi ju ndihmon, por në fillim shpirtat të mrekullueshëm të hyni në meditimet që duhet të shëroni energjitë e ulta, sepse shpirti ai që ja u nxjerr, qoftë me mendjen, qoftë me shpirtin, pra shpirti por do ja u shpjegoj, pra të dini që të qetësoni mendjen, pra dalja në natyrë, kusha ushtrime ose dridhime ose dëgjimi i muzikës së lehtë të shpirtit, pikërisht frymëmarrja, ushtrimet të jogës, dancë, tjetër, meditimi, dhe pikërisht këto janë paka shumë, sepse janë që ndihmojnë në procesin e shpirtit, pra ndihmojnë pikërisht qetësojnë mendjen dhe të lehtësojnë që ti të hysh, të ndjekësh rrugën e shpirtit, jo me nxitim, askush nuk ka pse nxitojnë, jetojnë momentin, jetojnë çdo ditë, shifeni veten në pasqyrë dhe pasqyra është një pikë, shifeni veten në pasqyrë direkt sytë tuaj në sytë në pasqyrë dhe bile si jepin edhe një peshë trupit, sepse ne kemi parë gjithmonë vete në pasqyrë, e pas ka mirë kapelen, e pas ka mirë syzet, i pas ka mirë buzët, i pas ka mirë trupin, shifeni shpirtat të mrekullueshëm, shifeni vete në pasqyrë se shef shpirtin, shifini sytë direkt, sytë e tu, shifeni trupin tuaj se jeni ju, shifni shpirtin tuaj, mund ta shifni dhe me dhimbje në atë moment, por nuk ka gjë, jepi kurajo, thua i ti je një shpirti mrekullueshëm, dhe jepi dhe një peshe, e dini kur jeni në një shoqëri edhe ka diçka të bukur, si e je peshe, pse se e ndjen, pra jepi dhe një peshe, sepse është ajo që i jep shpirti tënd, pra jepi peshe, bëje 5 ditë me radhë, bëje një teknikë, bëje, shife vetën, kësajrë që të shkosh në dush, ose shife trupin tënd, është trupi jot, sepse çfarë ndodh, janë gjëra të pa vetëdijshëm, janë dy, ose ti e urren veten tënde, do thuash si urren, se pa vetëdijshme, është në trurin që nuk nga vitet, nga lindja, ose është që ti nuk pranon kritik, pra shpirtat të mrekullueshëm, duke parë me sytë ju, direkt në pasqyrë, bëheni disa ditë, mos u bashkangjithni rezultatin, ky është një procesi që ja u tregova, lulja do diell, do ujë, do kështu që të rritet, dhe ju avashava si ndryshojnë stinët, pemë tani janë bosh, por do vi faza që do lulezojnë dhe pasaj do ndjerin gjethet, pra kështu është dhe procesi juaj, por duke vënë qëllimin, duke pranuar kjo, do të bëj dhe duke dashur vete në rast të parë, kjo është numri një, dhe duke mos patur frikë, se frika është e uazuar, ja, pse duhet kemi të bëj një pyetje, keni frikë tani?
Në qofë se nuk keni frikë, përse duhet ta pranoni frikën? Pra, kjo është tani, si të qetësoni mendjen. Tjetër duhet punoni me trupin, ashtë, thjesht, duhet ta shohësh trupin tën, duhet të hysh në brëndësi, në fillim e keni të vështirë, se për sa kohë nuk qetësoni mendjen, ju kur nuk mund të hyni në brëndësi të shpirtit. Mos u bashkangjit, mos e gjyko, dhe në qofë se bën meditimin, do me thënë, mos e gjyko vetën u së ndjeva gjozë bërë, atë që ndjen, pranoje, përqëndrohu, do me thënë, në atë të vetën, por mënyrat nuk janë vetëm të meditimit, ju mund të bëni frymëmarrjen, ju mund të bëni jogën, në qofë se trupi ja u lehtëson dhe ju them me shpirt, një vit rjesht në qofë se ju bëni frymëmarrjen dhe një vit rjesht në qofë se bëni dhe ushtrimet, të jeni të sigurt që ju e arrini veten tuaj të lartë, të jeni të sigurt për këtë, ja u them 100% sepse mendja, trupi dhe shpirti janë unik, lidhen në një kohë dhe kjo bën sepse joga lëviz qelizat, lëviz gjithë bllokadat që janë i lëviz, ndërkohë qetëson dhe mendjen, sepse nuk e përqendruar në mendje për të gjykuar dhe kjo tjetër nuk e përjashtoj meditimin, sepse do me thënë meditimi është me mënyra të ndryshme, nuk do flasë shumë, është me të shkruajtur, të kujtosh atë që të ka sjell këtu, ta kujtosh, ta pranosh, sepse është pikërisht ajo që do të ndihmoj. Pra dhe tjetër, mesazhi i shpirtit nuk është i mendjes, prandaj kujdes. Në qoftë se ju vazhdoni me mendjen, ju kur nuk do të arrini, sepse ja keni dhënë rolin shpirtit, por do vuani. Pra mesazhi i shpirtit nuk është i mendjes, por është i intuitës, ja saj që ndjenë në zonët e brëndshme dhe pikërisht në qofë se ju bëjni të vetë dishëm, një, në qofë se ju i praktikoni dy dhe në qofë se ju vështroni pra çdo ditë, jetoni me momentin, shifni pse se nuk jeni vetëm, kjo do t'ju sjelli pikërisht në pyetjen që më bëri një të shikues tjetër. Sa kohë t'u desh ty për t'u shëruar? Dhe kur unë thash një vit, ju duke pa që jo shpirtë të mrekullueshëm, gjithçka është e mundshme, por së pari të doni veten, së dyti qetësoni mendjen, mos e lejoni, do me thënë, pranojeni të mirat dhe të ligat. Kur unë u mora me situatën time, unë pranova që dhe unë isha, do me thënë, që u prish marrëdhënia ime, isha dhe unë fajtore, sepse, do me thënë, isha me të vërtet, sepse dhe unë kisha dhimbje, pra nuk ishte vetëm partneri im, por isha dhe unë, dhe pikërisht duke e pranuar dhe duke i jepja dhe atij të drejtë dhe pikërisht duke i dhënë mirësi, duke i dhënë dashuri, por do ta sqarojmë në vazhdim, mua, do me thënë, çdo gjë u rrit, emocionet u rritën, dhe tani të fillojmë. E para, shenja e parë që duhet të keni, eksitim dhe frymëzim. Qa do të thot kjo? Në momentin që ju zjojni, ju linë pyetja, pas ka dhe një e tjetër, se ka se po jeton, qëfar do loj situate që të kesh kaluar. Dhe pikërisht, duke që nëse jeton, shpirti kërkon, që të ju kërkon, dim, kërkon. Dhe nuk jeni vetëm shpirtat të mrekullueshëm, thirrni, qa të doni. Dhe pikërisht, qëfar ndodh, ju duke kërkuar përgjigje, jeni pikërisht në video të mija. Dikush lexon, dikush në të thash, pra janë mënyrat janë të ndryshme. Por pikërisht kjo është ajo që shpirti ju sjell kërkon, pikërisht ju sjell eksitimin dhe pikërisht frymëzimin, sepse do që të do me thënë të kalosh nga kjo fasë që ke ardhur. Dhe kjo është shënje shpirtit, pra ju keni ardhur në videot e mija, apo lexoni, apo bëni diçka tjetër, sepse është shpirti që komunikon me ju, e para. E dyta është besoni në djenjën e brëndshme të zorëve, që të gjithë ju që zjojnë ju i ndjeni qare, nuk jam pa qëllim, është pikëri shpirtit që kodoj të gjitha identitetin e vjetër, pra ndaj është mundja në katrim dhe nuk ju lejon, po pikërisht është që të ndjeni dhe në qofë se ju, shpirti ju thot, merru çfarë ti ndjenë, në çdo ditë çfarë të vjen, emocion, ndjenjë, intuit që ndjenë, instikti që ndjenë, thot shpirti merru, është shpirti që të sjell, edhe në qofë se mëndja fillon të bëjnë historira, është shpirti që të thot, por kjo nuk do të thot që ti të ndjekësh majmunin, për kundra zi, ti e di që mëndja, ego ajo nuk në asoli, do me thënë, sepse i ishim në jetën e parë, nuk në asoli gjithë të mirë, për kundra zi, në bëri që të shkatrojmë gjithë ka dhe tani jemi këtu, atere ndiqe energjin, pikris, qëfar të thot, do me thënë, qëfar ndjen, qëfar do loj
emoțiunile të ulta që janë të ndryshme, unë nuk do hy pra shenjë e shpirtit, sepse kjo do t'ju bëj që duke ndjekur, duke shëruar, çfarë ndjen trauma, besimet, eksperiencën që keni kaluar, duke ndjer, duke e planuar, nuk do të hynë më shenjë, por është shenjë e shpirtit. Tjetër, shpirti ju flet nëpërmjet ëndrave. Pse? Pjesa e pave të dijes nuk ka logjikë dhe kjo është që shumica e njerëzimit të pazgjuar nuk arrin, edhe nëse arrin diçka e arrin me forcë, me mundi mendoni prindrit tan ka punuar një jetë të tërë dhe në fund të fundit çfarë fituan, një pension që por sot ju shihni shpirtat të mrekullueshëm secili është i aftë nëpërmjet videove, nëpërmjet librave, nëpërmjet talente me muzikë ose çfarë kanë që janë bërë. Kjo nuk do thot që ne jemi material, por në fund të fundit paraja është energji dhe është pjesë e jetës. Përse duhet të punojmë gjithë jetën, do me thënë, 9-5, apo me tunë, apo me 8-6, kur në këtë zhvillimi jeta, po t'i jep mënyrë dhe ju që jeni të zjuar shpirtat të mrekullueshëm, ju e keni këtë mënyrë të mrekullueshme, sepse mëndja juaj po shkatrojt identiteti vjetër dhe do rimbushet me gjëra të reja, sepse je vë je ndërgjegjësuar, ke ardhur këtu për një qëllim dhe a shpirti që jo soli. Pra ndiqi një ëndra, pse? Sepse duke ndjekur ëndrat, është dhe i qofë se qartë të vjen, kape dhe besoj që shumica nga ju mbaj një shënim, dhe në qofë se nuk i kuptoni për momentin, kur të ngrihesh, filloj shkruaj, qartë ndjeve në atë, në qofë se nuk arrin shpirti jo, sepse është intuita, ndoshta nuk e arritur dhe nuk e di, por në një kohë të dytë kur ti të arrish, sepse do e arrish, do rritesh, do ta kuptosh se përse janë ëndrat e mëtë thashë dhe shumica unë i kam sqaruar, unë nuk do hymë, qofse nuk i dini, disa dhe ja u kam të reguar, ose dhe në video të vazhdim, do të tregoj se qarë ëndra shtregojnë e mëtë thashë, por mbaj një shënim, shpirtat të mrekullueshë, mbaj një mënd, gjdo gjë që ndot me ju, qfar ndjeni, mbaj një, sepse kjo ju ndimon dhe në shërim. Tjetër është pasioni dhe kjo është e katërta, pasioni dhe qëllimi i jetës. Kuptohet që gjatë rrugës së shpirtit, shpirti ju flet edhe për pasionin dhe për qëllimin. Ashtu siç ju kam treguar që mua merdhi për një herë dhe ju shpirtat e mrekullueshëm shumë veta do t'i vi. Dhe kjo nuk ka të bëjë me eksitimin, me atë numri 1 që tregova, eksitimin dhe frymëzimin, kjo nuk ka të bëjë me këtë. Kjo është ndryshe, kjo është kur ju vjen, domethënë në mënyrë të domethënë e ndjen që ti të vjen një që do të bësh diçka në këtë botë, pra ose do të ndihmosh njerëzit, pra do të bësh, të vjen në mënyrë, dhe ti nuk e di se si do ta bësh, por e ndjen. Pikërisht kjo është dhe një shenjë që është pikërisht, do me thënë që ti shpirti jot do që ti të gjesh qëllimin, sepse duke gjetur qëllimin, kjo është dhe destinacioni jetës tonë, i shpirtit tënë në rrugën e udhëtimit shpirtëror. Tjetër është dashuria dhe mirësia. Gjatë kohës që ju merreni me emocionet, me traumat, me çfarë keni, pra merreni e pranoni, ndjeni, do t'ju vi dhe pikërisht do të ndjeni që do të ndjeni një lloj mirësie, një lloj dashurie për njerëzit. Kjo nuk do të thotë që, do me thënë, ju do falni edhe ai që të ka bërë ty, do me thënë, dhimbje, por dhe ti që i ke bërë dhimbje. Por kjo nuk do të thotë që ti do të bëhesh me personat që të kanë bërë dhimbje apo shok. Kjo nuk do të thotë këtë, por ti e fal, por çfarë do bësh, për çfarë do lloj situate që ke, të mos bashkangjitesh, po të presësh, pra ti japësh vetes kurajo, që të presësh këto lidhje, për çfarë do lloj situate që të keni, për shembull, po marr rastin e një, nëse jeni në një marrëdhënie, pikërisht duke qenë se ke qenë në një marrëdhënie, ke pas lidhje, pikërisht duhet të presësh, pra të hysh në meditim, ai bën meditimin me qetësim me veten tënde dhe i thua vetes se un jam gati të pres gjithçka që kam me person, nuk është e lehtë,
por bëhet, arrihet pikërisht, kjo është që ju do t'ju shkëpusi, pra mos ju bashkangjist asaj që ti mendja të bën historira, por pikërisht në momentin që të vjen, jepi shkëputje dhe pastaj studioje pse të vjen qysh të vjen. Tjetër jeta juaj fillon të ndryshoj. Çfarë do të thotë? Në momentin që ju keni bërë, domethënë këto gjëra në lidhje me emocionet, me ndjenjat, me çfarë intuitën që keni, pra çfarë keni gjetë, jeta ndryshon dhe kjo është ajo që ju filloni pikërisht të nxirrni mbësime, sepse filloni të dini pse keni vuajtur, kush ishte arsyeja që vuanit e tjera. Pra jeta ju mësoi se pikërisht, domethënë kjo tregon ndryshimin e jetës, se si ti pranon, ti mëson gjithçka, pse i kishe këto, domethënë dhimbjet, pse thash, pse edhe pse shpirti të solli e tjera, pra jeta ndryshon. Pra dhe kjo është një, domethënë shenjë e shpirtit. Tjetër është që duke qenë se ju i dini të gjitha këto gjëra që kanë ndodhur me ju, duke qenë se ju i shëruat ndjenjat, pra jeni janë duke gjetur identitetin tuaj, duke sepse në fillim ju duhet të dini një gjë, siç ju thash. Në fillim duhet shpirti juaj duhet të shëroni çfarë brenda në trupin tuaj janë ndjenjat, emocionet, të thash. Duke i shëruar këto, pra duke parë veten, çfarë të mirash janë, çfarë të metash janë, çfarë hijesh ke, pikërisht domethënë është nata e errët të shpirtit në fillim, pastaj është faza e zbrazësirë ku vjen rrit ajo që do të krijoni identitetin e ri, dhe pastaj vjen pjesa e lartë ku atëre në këtë moment ju do të hyni në brëndësi të shpirtit dhe do të kuptoni dhe jeni më të lidhur kur jeni në fazën që kryoni identitetin, jeni më të lidhur, por në fillim këto nuk jeni në meditim për arsye se jeni akoma me dhimbje, pra në qofë se ju jeni akoma, pra gjithçka duket e errët është sepse i keni akoma, kjo nuk do të thotë që është gjithmonë kështu, por gjithsesi është që duhet të mereni pra çfarë shpirti ju sjell, shpirti, sepse është shenja e shpirtit dhe pikërisht avash avash kjo do të vi që ju më në fund të gjeni dhe qëllimin ose çfarë keni në jetë ose të shëroheni, por gjithsesi dhe kjo është ajo që duke mësuar, duke gjetur ju jeni komplet i lirë. Ju merrni frymë të lirë, krahrori hapet, gjithçka është një frymëmarrje e pastër, është një energji e pastër. Kjo pikërisht kjo është ajo që ndryshon jetën. Dhe ju jeni duke ndjekur e fundit, ju jeni duke ndjekur rrugën e shpirtit dhe kjo është gjithmonë, domethënë kjo do të vazhdojë sepse ne jemi me shpirtin dhe shpirti kjo është duke ndjekur rrugën e shpirtit ju siç ja u tregova, kush është në fazën e parë duhet të merret me energjitë e ulta, me gjitha llojet ndjenjas, me çfarë ka kaluar në jetë, trauma apo mthesa, se gjitha pra të çdo lloj situate, pjesa tjetër që merret me identitetin, domethënë duke i vështruar sinkronizimet se nuk jeni vetë, shenjat, çfarë ju që ju ja bëni wow, që se keni parë më përpara se kjo është ajo që ëngjëjt na ndihmojnë ne që duke parë atë të japi që jeta ka kuptim, jeta është dhe bukur, ndiqe shpirtin, shpirti jota i që e shef, por kuptohet, është, sepse ne jemi lidhur në këtë univers të mrekullueshëm, pra duke qenë të vëmendshëm, këto janë pak a shumë, do me thënë rrugët për të cilët ju duhet t'i dini dhe shpirtat të mrekullueshëm, nëse jini të vëmendshëm tani dhe duke ndjekur këtë video, duke ndjekur se çfarë un fola, ju do të jeni në gjendje që të ndiqni hap pas hapi pa nxituar, por thjesht çdo ditë të vëmendshëm. Pranojeni veten si që jeni me të mirat. Jini të, do me të mboni të vetëdijshëm duke dëgjuar videot ose më the thash, sidomos videot kur shpirti të ndjen që duhet ta dëgjosh, ndiqe sepse është shpirti që të thot. Tjetër, praktiko, mos i thuaj vetes, unë po e bëj po s'po më vjen. Ky është një proces. Dikush mund ta ketë një vit, dikush një vit e gjys, por gjithsesi ashtu si ndryshojnë stinët, ashtu si rriten lule,
ule si do ndryshoni dhe ju çdo ditë dhe këtë do ta ndjeni dhe pikërisht në fund duke qenë të vëmendshëm ju do të gjeni gjithçka. Pikërisht shpirtat të mrekullueshëm, ju uroj shërim të shpejtë dhe këtë video e bëra sepse thash ka njerëz që zgjohen dhe nuk e din dhe duke parë këtë, duke dëgjuar të jenë të aftë, nuk është qëllimi shpirtat të mrekullueshëm. Unë e bëj dhe dua që t'ju të më falni që nuk kam lidhje direkt sepse nuk kam kohë, punoj shpirtat të mrekullueshëm. Jo se dua ta bëj këtë punë, nuk më pëlqen, por dal në pension dhe 2 vjet dhe përse ta le, gjithsesi, por nëse bëni pyetje poshtë, jeni sigurt, o do bëj video, o do ju jap përgjigje, po përgjigje do ju jap, por do ju i vë dhe një shënim. Unë shkruaj dhe u jap përgjigje dhe nuk e kuptoj që a i keni lexuar apo jo, sepse nuk e shoh që ta keni lexuar. Se siç ju bëj unë pëlqimin ju, bëjeni dhe ju pëlqimin të asaj që ja jap. Jo se dua unë, po të di që e keni lexuar sepse në fund të fundit dhe kjo është ajo qëllimi im. Është qëllimi që të ndihmoj njerëzimit, por unë e shoh që ju bëni pyetje dhe mbas një farë kohe pikërisht nuk e shoh që ju e shihni. Kjo tre gon, jo se dua të më falni, nuk gjykoj sepse nuk është gjykimi im, por e ndjej që ju nuk keni, pra nuk i jepni një lloj asaj që shpirti ju kërkon, pra nuk i jepni një vlerësim shpirtit. Nuk është për mua shpirti të mrekullueshëm. Nëse shkruani, unë ja u kthej përgjigje se unë e ndjej me zemër dhe ju kthej përgjigje. Dhe nëse e lexoni dhe e bëni mirë apo më thej thash, kjo është që më ndihmon mua për të parë, domethënë sepse në fund të fundit dua që e ke kuptuar, por e shoh që shumica o e kanë lexuar ose kanë lexuar, nuk ka rëndësi, ky është për ju, por mos u bashkangjitur rezultatin. Veproni avash avash, jetoni çdo ditë sepse kjo është pikërisht, ju jetoni me shpirtin dhe ta doni veten dhe kjo është një udhtim, nuk është destinacion. Pra mos kërko destinacionin, po vrej pro dhe çdo gjë, çdo ditë do jetë më e mirë. Dita e sotme është më e mirë se dieti. Mos kalo, mos kërko të kaluarën, e kaluara edhe do jetë, por nuk do funksionoj më dhe me mua. Miru pafshin deri në video tjetër. Faleminderit, faleminderit, faleminderit.